Në fund të janari do të duhet të vinte materiali për prodhimin e pasaportave në Kosovë. Ky është e premtimi i Ministrisë së Punëve të Brendshme për qytetarët, të cilët po presin për më shumë se 3 muaj për të pajisur me dokumentet të udhëtimit. Po, 5 javë, më thanë, deri në 6, a më shumë, a. Tash mu ka ardhë koha mu e me ecë, do të me lanë dikën, ose me autorizuën, ose kur të bëhën, s'po di. Bajrami thot se edhe më gjatë po presin të tjerët për pasaporta. Këm dëgju këtu të thonë, jo, s'pas ka jo, edhe sa me prit për pasaporta, jo, kom apliku pe 7-orit, 8-orit, nuk e dive që kështu të prit. Një pjesë e madhe e atyre që u kthyen pa dokumente nuk duan të dalin para kamerave. Siç mëson ATV-ja nga kontrata 4 milionëshe të cilën Ministria e Punëve të Brendshme e ka nënshkruar më 27 dhjetor me një kompani gjermane, tashmë ka arritur kontingjenti i parë i materialit për dokumente udhëtimi. Por përmbushja e të gjitha kërkesave do të marrë kohë. Pavarësisht kërkesave të mëdha nga ana e qytetarëve për të pajisur me pasaport, këta të fundit duhet të presin deri në fund të muajit mars për të pajisur me këtë mjet identifikimi. ATV-ja ka kërkuar përgjigje nga MPB-ja lidhur me këtë çështje, por në këtë institucion nuk kanë dhënë asnjë sqarim.